Kur gjakmarja shton viktimat edhe me devijimet të kanunit që ka fuqi mbi ligjin duke ekzekutuar grahe të mitur, shteti dhe institucionet përgjegjëse ende nuk kanë arritur ta parandalojnë këtë fenomen. Avokati i popullit Igli Totozani duke kërkuar bashkëpunim ndërinstitucional, pritet të propozojnë ndryshimin e ligjit me masa më të rënda ndaj vrasësve për gjakmarje. Bashkë me ekspertët tanë, besoj nga java që vjen do të kemi ndoshta ndonjë organizim me jurist, me penalist, për të parë nëse ekziston mundësia për ndonjë përmirësim të legjislacionit në mënyrë që gjakmarja ose njerëzit që ushtrojnë këtë fenomen ose këtë lloj kriminaliteti të kenë një përgjigje më të fortë nga ana e shtetit. Është një mal të cilin duhet ta lëvizim të gjithë së bashku, por është një mal, sepse është një fenomen i cili ka pasoja të rëndësishme në jetën ekonomike, shoqërore. Ndërsa Alternativa Civile, cila ka organizuar një sër protestash sensibilizuese, veçanërisht pas ekzekutimit makabër të 17 vjeçares nga Dukagjini Marie Cuku, këmbgul për zbatimin rigoros të ligjit. Ligji është absolutisht shumë i fortë, nuk ka nevojë për ndërhyrje. Ajo që duhet bëjmë ne bashkë me zotin Totozani është të ngremë zërin e protestës për ta detyruar qeverinë të zbatojë ligjin. Neni 84A, i cili sankcionon dënimin e detyrimit për ngujim me 3 vjet burg deri në 10 milion lekë gjop, duhet të zbatohet. Edhe Komiteti i Pajtimit Mbarkombëtar ka bërë apel për parandalimin e vrasjeve për gjakmarrje. Ai ka denoncuar deformimet e kanunit ku viktima sot janë dhe femrat. Kemi tri që martohen të mirë brenda murave të shtëpisë. Kemi fëmijë që lindën në familjet gojora, kemi femra që rriten pashkollore, të zbardhura nga mungesa e drejtës së diellit, zverdhura nga frika e gjakmarrjes nga njerëz edhe abuzues në emër të kanunit, e të mungesës së prezencës së shtetit i cili hesht. Sipas të dhënave zyrtare të policisë në qarkun e Shkodrës janë rreth 200 familje në asmëri, 116 persona të ngujuar dhe 21 fëmijë që nuk shkojnë dot në shkollë. Por forumi mendimit të lirë raporton shifra edhe më të larta, 450 persona të ngujuar dhe mes tyre 90 të mitur.